falon, edhe më pëlqen. Elsa është ortodokse dhe po agjëron muajin e shenjtë të Ramazanit. Të shumtë janë besimtarët ortodoksë në Delvinë që po agjërojnë këtë vit. Ajo thotë se këtë rit mysliman e ka marrë nga e bia, e cila prej vitesh agjëron. Vajza ime ju futë kësaj rrugë, edhe mua më pëlqeu sepse nga kjo merrte gjëra, merrte anët pozitive të jetës, nuk kishte mundësi të, do më thënë, futej në një rrugë të drejtë, për shumë gjëra, do më thënë. Thotë se ndihet mirë, ndërsa do të avjoj atë edhe gjatë festës së Pashkëve. Edhe vitin e parë kësha që të vështirë, pasaj më ndjeja sukur më mbushte diçka nga brënda, do më thënë, edhe sukur mi plëcon të gjithë të qira dhe faktikisht mi ka plëcuar. Myftyu i Delvinës shprehet se vitet e fundit është shtuar interesi për të agjëruar. Ka shumë njerëz, kryesisht femra, të besimit ortodoks dhe të krishterë, feve tjera, të cilët ka prej tyre që agjërojnë të gjithë muajin Ramazanit. Unë kam fëmijë në lagjin time, të cilët gra ortodokse që agjërojnë muajin Ramazanit, të gjithin. Për shëndetin edhe më shumë mirëqenie, kjo është lutja e delvinjotëve gjatë ditëve të shenjta. Kenë sa më shumë mirësi, begati të gjithë banorët e Delvinës, të hapen sa më shumë vende pune të ketë mirëqenie